20 ditë kam aplikuar për pasaport, në Sorolasin lartë dhe poshtë. Mora faturat, herëm këtu. Këto, kjo tha, do vini të aplikoni të Albania. Aplikuan të Albania, unë dhe pre. Vanë të policia, herëm prapë këtu, në tha që do vini të policia të bërë një formular. Vajtë ma tjede edhe lek. Edhe 8.000 lek për fotografit. I plëson, në të tërën të premë dhe në 12 do vini këtu, tha. Herëm në 12, s'ka sistem, s'ki që njëri fare, këshë mbyllur. As një oftim, as një bregje. Aplikuar për kartë identiteti e pasaport, dhe këtu nuk vinë shërbimi, për arsye se nuk ka internet. Ska sinjal. Ne duham të ikim në punët tona, na duhem për veprime bankare e notariale, nuk mundesh. Në qoftë se shteti mund të, ne kemi paguar detyrimet, të bëjmë këto punime me dorë, përse të na pengojnë ne. Ka një shallëgjin që i duhet me rjenës. Atere, shteti ka rrugë të tjera. Ata që kanë prenotuar pasaportat e kartat e identitetit, ti bëjmë, ti prestoj me dorë, ne kemi dhe shenë dhe gishtave. Aplikuar tek interneti janë dhe ja, dhe këtu e erdhëm sot, na tham për vendosur gishtat për aplikuar për pasaport. Dhe po presim nuk ka sinjal. A e tha para orës 12 nuk e besoj të vitë, dhe ideali po nuk djetë se kur do vitemi. Do presim se jemi dhe larkë që nga fshati dhe nuk vim do të gjithmonë.